Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. KAMPL Gallery është edhe galeria artit e cila që prej të premtes mbrëma ka zgjedhur të ekspozojë mbi 100 piktura të Edi Ramës. Kryeministri Edi Rama ju prezantua publikut gjerman në një tjetër dimension të tij, atë të artit. Ndërkohë që pas ekspozimit të tyre në Berlin, pikturat e Edi Ramës do të qëndrojnë të ekspozuara tashmë në Munich. KAMPL Gallery është galeria artit që prej të premtes në mbrëmje ka zgjedhur të ekspozojë mbi 100 piktura të Edi Ramës. Kryeministri Edi Rama ju prezantua publikut gjerman në një tjetër dimension të tij, atë të artistit. Pas ekspozitës në Berlin, pikturat e Edi Ramës qëndrojnë të ekspozuara tashmë në Munich. Ditën e premte në mbrëmje gjatë ceremonisë së hapjes së galerisë, i ftuari veçantë ishte artisti dhe politikani Rama. Në çeljen e kësaj ekspozite merrnin pjesë artist, gazetar, kritik arti, koleksionist, por edhe politikan. Gjatë një diskutimi tepër të hapur është prezantuar rrugtimi paralel i një politikani dhe një artisti. Politika dhe shërimi i plakëve ekonomike dhe sociale përmes së bukurës që lan shenjë fillimisht në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë, ishin një pjesë e interesit dhe pyetjet të dëftuarve për kryeministrin Rama. Në Tiranë ishte një moment shumë fantastik sepse ishte gjithçka për të bërë nga e para. Situatat e vështira janë shumë interesante sepse të krijojnë kushtet që bëjnë diferencën. Por nuk ishte një operacion artistik, ishte thjesht një operacion politik, por me ngjyra, jo me fjalë. E ka vlerësuar kryeministri atë periudhë. Momente që kanë shënuar karrierën politike, por dhe mënyra tepër e veçantë e krijimit të pikturave të kryeministrit të Shqipërisë, ofruan një atmosferë bisede të lirshme, jo vetëm me pikturat, por edhe për hapat kryesor të politikanit Rama nga vitet 90 deri më sot. Kryeministri Rama shpjegoi se pikturat janë pjesë e tavolinës së tij të punës dhe procesi i krijimit është i pavarur nga procesi i mendimit. Ndërkohë që zhvillon takime apo diskuton për çështje të ndryshme me bashkëpunëtorë, është dora dhe syri që në bashkëveprim harmonik me njëri tjetrin krijojnë këto vepra artistike. Një nga kuratorët e ekspozitës në përfundim të kësaj bisede e mbylli me urimin: "Vazhdoni të punoni si kryeministër, po ashtu siç keni punuar sekretar bashkie, në mënyrë që njerëzit të mund të ndërtojnë jetën e tyre private në momente lumturie. Ne personalisht ju urojmë dhe dëshirojmë që në të ardhmen t'ju përshëndesim si anëtar të Bashkimit Evropian."